Zgjoheni të lodhur dhe me dhimbje, ja cila është arsyeja. Ne të gjithë mund të lidhemi me atë ngurtësi të kërcitur të dhimbshme të mëngjesit që e bën të vështirë manovrimin kur ngriheni për herë të parë nga shtrati. Ndërsa hidhërimi zakonisht largohet brenda pak minutash nga ecja në përshtëpi, ai përsëri mund të ndihet i pakëndshëm. Doktor William Dokken, drejtor mjekësor i qendrës ortopedike dhe artritit Brickman në Chestnut Hill dhe asistent profesori mjekësis në shkollën mjekësore të Harvardit thotë: nuk dihet pse ngurtësia e mëngjezit ndodh, veçanërisht kur njerëzit plaken, por e vetmja fije e zakonshme është se ndodh pas periudhave të gjata të pasivitetit. Kjo është arsyeja pse ndiheni kaq të ngurtësuar kur ngriheni, pasi gjumi është kur jeni jo aktiv për kohën më të gjatë të vazhdueshme. Sidoqoftë, sipas Harvard Health, ulja në makinë ose në tryezën tuaj për një periudhë të zgjatur mund të shkaktojë edhe ngurtësi. Sigurohuni që të ngriheni dhe të shtriheni, ose të bëni një shëtitje të shpejt çdo gjysëmore nëse është e mundur. Bëni disa reshta për të lëshuar muskujt e ijeve, të cilat mund të shkaktojnë një shpin të lënduar. Ekspertët në Harvard Health rekomandojnë të ndiqni ABC-t për të zvogëluar dhimbjet në mëngjes. Qarqet e krahëve. Mathen Sloan, redaktor ekzekutiv i Harvard, thot se fshirja e duarve nga sipër dhe sipër dhe pastaj kthimi i tyre në krah mund të ndihmojë në lirimin e muskujve të shtrënguar të shpatullave. Qëndroni të gjatë me këmbët tuaja së bashku dhe në një thithje hapni krahët lartë dhe lartë. Nxirrni frymën ndërsa i fshini prapa dhe ktheni përsëri në anën tuaj. Përsëriteni 5 herë. Kthesat e shpinës. Me këmbët në gjersin e hip, qëndroni të gjatë dhe vendosni pëllëmbët në pjesën e poshme të shpinës duke treguar gishtat lartë ose poshtë. Thithni ndërsa anoni mbrapa vetëm derisa të jeni rehat. Syt drejt tavanit. Nxirrni frymën ndërsa ktheheni në këmbë drejt. Përsëriteni 5 herë. Kjo ndihmon në lirimin e muskujve të ngushtë të hip ose psoas. Pozicioni i karigës. Kjo poz klasike e jogas ndihmon në lirimin e muskujve kuad, riceps dhe kërdh okullave, të cilave mund të shkaktojnë dhimbje shpine. Me këmbët bashkuar ose paksa larg, ngulqitni sa më ulët që të mundeni në një thithje, duke i sjell krahët përpara ose përgjatë veshëve. Nxirrni frymën dhe kthehuni në këmbë duke ulur krahët pranë. Përsëriteni 5 herë. Johnny Boyden, bashkautor i mitit math i kolesterolit, thot se rutina e mëngjesit mund të ndihmojë në largimin e dhimbjeve. Ai gjithashtu rekomandon marrjen e një suplementi që përmban kolagjen për të mbështetur nyjet dhe lëvizshmërinë e shëndetshme. Boyden merr një shtesë të kombinimit të glukozaminës dhe sulfatit kondroitik së bashku me dozat të larta të vaj të peshkut, kurkuminës dhe kuercetinës për të lehtësuar dhimbjen e tij. Unë kam artrit të rënd në shpatullën time të djathtë dhe me këtë regjim unë jam përsëri për të luajtur tenis 5 herë në javë, tha ai.